Kompania Karisma në 15 vitet e ardhshme do të menaxhojë një pjesë të ri vjerës së Ulqinit. Bëhet fjalë për hotelet Bellevue dhe Olympic, rinovimi i të cilëve tashmë ka filluar. Punimet vazhdojnë në mënyrë intensive dhe pritet që çdo gjë të jetë gati për fillimin e sezonit turistik. Kantierin e punimeve vizitoi edhe kryetari i komunës Nazif Cungu, i cili për televizionin Teuta u shprehi kënaqur me dinamikën e punimeve. Sa i përket komunës Ulqinit, na kena përgatit të gjitha dokumentacionet të cilët janë kërku prej komunës dhe pastaj së bashku edhe me të mirë detarit që është dashur të bëhen edhe disa plotësime për disa objekte të cilët janë të parapamuna dhe dinamika e cila është e parapamun për realizimin e këtij projekti është duke u respektuar. Kështu që shpresojmë se në fillim të muajit maj do të fillojnë të vinë edhe turistët e parë. Në bazë të dhënave të cilët i kena para prej investitorit, mund të jenë të kënaqur dhe besoj se kjo do të jetë pra investimi më i madh i cili tash është duke u bë këtu tek ne edhe do të jetë magnet edhe për investime tjera. Për drejtorin e Rivierës së Ulqinit Radomir Mikanzec, ka ardhur koha që Ulqini të jetë përsëri metropole turizmit në Maltezi. Mislim da je ovo samo početak i da treba da se ovaj državni projekat, možemo reći ne samo, ne samo dobra priča za Ulcinsku rivijeru, nego za Ulcin i za Crnu Goru, da se nastavi sa ovim velikim investitorima, tako ili će Karizma ili zajedno Karizma i tu i nastaviti projekat dalje realizacije podizanja već devastiranih objekata, znači u pitanje hotel Lido, a prvenstveno Ada, gdje se predviđa da bi se Ada valorizovala na pravi način, gdje je jedan kroz jedan državno zemljište, morsko dobro, da se uradi aerodrom koji bi bio pitanje svih pitanja za dalji razvoj Ulcinja i mislim da je došlo vrijeme da Ulcinj konačno preuzme nekadašnju ulogu kada je bio metropola crnogorskog turizma. Kryetari Cungu tregua optimist edhe për projektet e reja eventuale hotelerike në komunën e Ulqinit, të cilët në të ardhmen do të jenë të niveleve të larta, pasi do të duhet të përcjellin standardet e vendosur nga Karizma. Unë mendoj se pas këtij objekti, të gjithë objektet të cilët do të ndërtohen, pra pas këtij do të jenë minimum pra 4 yje. Sigurisht se do të jetë diçka shumë pozitive për ne të gjithë, pasi që ka gjasa që shumë shpejt të filloj përgatitja edhe për hotel Lido. Unë sot me investitorit kam folur edhe në lidhje me klubin e tenisit, pasi që duhet që të filloj me 2 prill të matë Davis Cupi këto edhe fet kupi me 18 prill dhe objektet shumë fështirë mund që të jenë komplet të përfundumë, kështu që do të bëjmë së bashku me to një kombinim me hotel Otrantin dhe besoj që e tërë kjo pjesë do të jetë një kompleks shumë i bukur e do të kene mundësi pra edhe para fillimit funksionimit komplet të këti sistemi këtu që të shohin edhe mediat, por edhe qytetarët.